Historiku i tatuazheve është i lashtë, që nga mumjet e gjetura ku shihet se tatuazhet janë praktikuar në një pjesë të botës para shumë shekujve. Sot ka popull që tradicionalisht bëjnë tatuazhe. Shembull mund të merret populli Maori në Zelandë të Re, që bëjnë tatuazh në fytyrë. Tatuazhet janë gjithmonë in, thot Dukse Avramovski, artist tatuazhesh. Ai thot se tatuazhet vazhdojnë të jenë pjesë e rëndësishme e karakterit të individit dhe se porosia që bart tatuja është përjetim në vete. Najčesto se tatuirat në ramo, në nogat dole. Aktualisht njerëzit bëjnë tatuazhe në vende të dukshme. Zakonisht meshkujt kryesisht i bëjnë në krah ose në pjesën e poshtme të këmbës. Vajzat më shumë i bëjnë në kyçin e këmbës. Diçka varet nga dëshira e njeriut. Dikush tatuazhet i përjeton personalisht dhe i bën në vende të dukshme. Por jo të gjithë mund të kenë kënaqësinë të kenë një gjë të tillë. Kjo sepse rregullat janë përcaktuar me kohë, se kush dhe në ç'mënyrë gëzon të drejtën për tatu. Pavarësisht pasionin që ka. Aneta Mihanxhiska shpjegon se mosha është faktori kryesor për tatuazh dhe se edhe këtu minorët nuk bojnë përjashtim. Ndryshe nga kjo kategori dashamirësh, një grup mosh tjetër kërkon të mbuloj tatuazhin e mëparshëm me një të ri. Znači od 18 godini nagore možet svoj volnon ili samo stoj na dojrat. A od 16 do 18 godini... Nëse janë bitë 18 vjeç, mund të vinë vetë. Ndërsa nëse janë prej 16 deri në 18 vjeç, duhet të vinë me prind dhe të plotësojnë formular. Prindërit duhet të nënshkruan se a janë dakord që fëmijët e tyre të bëjnë tatuash ose piercing. Ndërsa nga më të mëshuarit, më së shumë të prej tyre vinë për të mbuluar tatuash të mëhershëm, të cilin e kanë bërë kur kanë qenë të rinë. E njëjta vlerëson se komercializimi i tatuazhit ka ndikuar që tabut e dikurshme të eliminohen tërësisht, dhe që tani kjo formë artit të jetë gjithnjë e më shumë pjesë e pranueshme për këtë shoqëri në tranzicion. Në trend për këtë vit, ndërkaq parashikohet se do të jenë tatuazhet në pjesën e përparme të fytit dhe në duar.